Fakte të shumta janë të nderuar shikues që flasin se vërtet Islami e ka respektuar pa mas gruan edhe si bashkëshorte, edhe në këtë etapë të jetës së saj, duke ditur se shoqëritë e hershme e kanë përçmuar bashkëshortën, apo bashkëshortja ishte e zhveshur prej të drejtave të saj. Shiqojmë se disa prej citateve kuranore ose disa pak citate kuranore të theksojmë që të shumta ekzistojnë mbi pozitën e bashkëshortës ose vlerësimin që e bën Islami bashkëshortës. Thot Allah në Kur'an duke na porositur: "Wa'ashiruhunna bil ma'ruf." Kaloni jetë të mirë me gratë juaja, pra respektoni ato. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran katira. Nëse ju vëreni diçka të pakëndshme te to, te kaloni atë, të metë të saj, se në durimin që bëni dhe te kalimi që e bëni ndaj të metave të tyre, gjithsesi që Allahu do të jap mirësi të shumta, duke ditur se edhe ne si meshkuj i eksponohemi gabimeve, edhe ne nuk jemi pa të meta. Pastaj thot Allahu: "Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf." Ashtu siç gratë kanë të drejta në Islam, kanë edhe obligime. Pra, edhe citati i parë, edhe citati i dytë tregojnë se vërtet pra bashkëshortja ka pozitë në Islam, në shoqërinë islame, në familje, ka pra siç ka obligime, ka edhe të drejta. Ndaj dhe duke përmbyllur Allahu në mesin e citateve që flasin mbi vlerat dhe pozitën e bashkëshortës në gjiun familjar, thot Allahu: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Prej argumenteve madhështore që vërtetojnë krijimin e Allahut, ekzistimin e Allahut subhanahu wa taala dhe krijesat që i ka krijuar Allahu xhalla xjalaluhu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allahu xhalla xjalaluhu ka krijuar nga vetë lloji juaj bashkëshortet e juaja. Liteskunu ilayha, që ju të gjeni prehje të to. Pra, kjo pjesë e citatit kuranor specifikon pra bashkëshortën, që burri pra të gjen prehje të gruaja e tij, të bashkëshortja e tij, e asesi ta e keq trajtoj atë, ta e përçmoj atë, ta e dhunoj atë e kështu me radhë. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, e pastaj përmes jetesës suaj të mirë, Allahu fut pra edhe mëshirë edhe dashuri mes juve. Inne fi dhalike le ayatin li qaumin yatafakkarun, në të gjitha këto ka fakte për një popull i cili mendon.